vetëm me statusit e veçanta, me kompensimet, me trajtimin e veçant për pensionistët, për drita dhe tjere tjere, 207 milion euro paguim. Tani, këto 207 milion euro përfshien edhe minatorët aty brënda me pjesën e tyre. Që t'jemi shumë të qartë bashkë. Tani, edhe jërë tjetër, ke dalë për para kohë. A kupton? Dhe këtë jam për pjek të shpjegoj gjatë gjithë kohës. Pra nuk është kjo kaq e thjeshtë. Ndërkohë që, po pra po, pa tjetër, statusi është i miratum, është e kotë tani që vazhdojnë kjo histori nga një grup njerëzish dum statusi, statusi është i miratum. A, do një loj statusi tjetër, jeni në drejtën tuj, po nuk ka më nga këto gjëra. Nuk do ketë më përjashtime të kësaj natyre, këto përjashtime kanë mbaru. Tani ne do fokusohemi këtë gjithë pensionistët për të bërë gjën e durë, sepse një përjashtim këtu, një përjashtim atje, një përjashtim atje, një përjashtim atje dhe krijohen pastaj disbalanca dhe ndërkohë janë po ta përsërisë 207 milion euro në vit. E di çfarë janë 207 milion euro në vit për Republikën e Shqipërisë apo? Dhe në total, janë 700 milion. Me gjithë deficitet e skemës etj etj. Kështu që prandaj ne e bëjmë këtë diskutim. Nuk e bëjmë të diskutim, as t'ju themi që shiko se ky problemi është i vështirë dhe nuk e zgjidhim dot. Se bëjmë këtë diskutim, as t'ju themi që shiko mos prisni gjë. E bëjmë këtë diskutim që të gjithë të jenë të vetëdijshëm. Të jeni të gjithë ju të vetëdijshëm se për çfarë flasim. Se dalin lloj-lloj xhagajdurë që do ta bëjmë pensionin 1000 euro, do ta bëjmë 2000 euro. Ata që bën ato firmat piramidale, po janë edhe ca me fytyra të reja që janë njësoj si ata, po e kanë fytyrën e re. Ashtu. E para. E dyta, e bëjmë këtë diskutim dhe ta dëgjojnë ata që duhet kontribuojnë më shumë, që janë kompanitë, që janë bizneset. Që ta dëgjojnë dhe ata. Prandaj ne jemi këtu bashkë dhe ne jemi bashkë këtu në këtë përpjekje. Për sa i përket asaj që the, ne kemi bërë një hap. Kemi bërë një hap që pensionistët e vetë punësuar të mos paguin sigurimet shoqërore. E kemi bërë këtë. E i sot i madhe, po të mblesh më të flasë, më të ashtë, më se për kjo është habi e madhe, më për. Sepse janë pensionistë, dhe për këta arsye, ata që vetë punësohen, ja u kemi hequr pra që t'ju lëmë lek më shumë në gjep, ju kemi thënë që dhe këto mund i mani, mos pagu. Po që të the mund të ashtë, unë po të flasë për pensionistë, dhe pse nuk më t'i gjonë më zëtëni. Po që e ke gjitha adrenalin, po hajde po do të marrë unë punë, hajde me mund, do të marrë unë punë. Do të marrë unë sot në punë, më hajde. Do të marrë unë në punë, qketi, do të zgjidhim bashkë. Tani, po të them dhe njërë tjetë, po të mblosh të flasë më në burë, po si është kjo punë? Po pse më nuk lëtë flasë dhe në fundë, më të... Po të flasë për pensionistët dhe vetë punësuar. A e dijon? Të vetë punësuar. Pra... E, po i vetë punësuar, i punësohet vetë pra. E, po, ja. I vetë punësuar i punësohet, quhet njeriu që punësohet vetë, hap dyqan. Por a e dëgjon, jo më nuk shet fara, shet dhe çamçakis. Po, shet dhe birr, shet dhe moll, shet edhe rroba. Po të flas për të vetë punësuarit. Mirë, dakord. Ka edhe një tjetër të fundit për të marrë, sepse kemi një mbledhje qeverie më pas, duhet të shkojmë shpejt. Jepja pak zotnisë atje në fund. Habi e madhe më, po si ka mundësi më përgjesh. Po tani në qofse ti vetëm flet dhe nuk dëgjon, ke për dali pa qartë prapë. Pra ne ty duket që bë 50 km nga flaka. Se ti zduron dot. Vjen nga flaka me biçikletë dhe të bëna 50 km. Se nga zurën do, s'ke durim, urdo. Përshëndetje, zoti kryeministër. Ne emër të ushtarakëve Dega Durrës në rezervë, ju përcjellim përshëndetje sinqerta për emrin e madh që i keni dhënë Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Të lutem, flasim për pensionet, atë keqen. E para, ishte si hyrje, zoti kryeministër. Tani, për pensionet. Unë përfaqësoj shoqatën e ushtarakëve të Durrës dhe përfaqësoj të gjithë interesat e tyre ushtarakëve.
Çfarë ka ndodhur zoti kryeministër? Unë sot jam 64 vjeç, duhet kisha 17 vjet që duhet kishe dalë në pension, kur bëhet fjala unë, si unë ka mbi 10.000 ushtarak gjithë Shqipëri. Ne në fakt mbas ligjit për shtatë ushtarakut duhet bëjmë 15 vite punë. Unë kam 14, shoku im ka 14.5. Ai që ka 15 e përfitoi këtë pension. Me këtë rast, me këtë takim kur mora vesh si kryeministër i gjithë shqiptarëve, erdha të ti përcjell këto shqetësime, ta shikoni, të ktheni kokën nga shtresa sepse janë ushtarakët që kanë mbaruar në vitin 82 dhe në vitin 95 shteti im i dashur, partia shtetë e asaj kohe më tha hap krahun, tha, në kulmin e karrierës time ushtarake. Pra, unë do të kisha i trajtuar 15 vjet, unë dhe 10.000 të tjerë, por ne shteti na ka harruar. Për këtë zoti kryeministër, bëni mirë të ktheni kokën dhe të hyni në histori për ushtarakët e ushtrisë shqiptare, sepse një kryeminist i shkoi në tavolinë kjo punë dhe ai s'ia pa hajrin e herë ushtarakëve. Faleminderit. Tani unë i kuptoj të gjitha këto, por nëse nuk vendosen disa rregulla, ne ngelemi prap në grop. Vendosja e rregulla fatkeqësisht erdhi koha të bëhet me shumë vonesë. Nëse këto reforma që ne kemi bërë do ishim bërë jo në 91-shin, 92-shin, 93-shin, kur s'kishtin haberin se për qa bëj fjallë, po të paktën do ishim bërë në fillim viteve 2000, sot Shqipëria do ishte komplet në një pozicion tjetër. Nuk do rrim diskutoni fare nga do gjëra, do kishim një rritje shumë më të madhe dhe një zhvillim shumë më të madhe. Pra, janë rregulla që duhet vijen në një ditë caktuar. Tani, 15 vite është minimumi. Nuk mundet do të thush që pse është 15 vite, të bëhet më pak, sepse rregullat nuk vijen thjesht për një segment. Rregullat vijen për gjithë. Dhe si bëhet kjo? Dhe duke pas parasysh që sot trajtimi ushtarakëve është komplet një gjë tjetër. Sot pagat e ushtarakëve janë një komplet një gjë tjetër. Ne po i çojmë drejt mesatarës së NATO-s, të ushtrive të NATO-s. Por duhet kemi këtë mirë kuptim, sepse e thashëm më parë. Mos harrojmë asnjëherë, taksat janë të fëmijëve. Taksat nuk janë tona. Me taksat ne investojmë për të ardhmen. Dhe nëse ne i marrim nga taksat, dhe pa tjetër që një pjesë e marrim nga taksat dhe s'kemi si e nxjerrim, por nëse ne egzagjerojmë në marrjen nga taksat, ne lëm brezin tjetër pa shumë gjëra tjera, sepse në ndërkohë, çdo gjyshe, gjë e parë që thot, nuk thot më rrit pensionin, thot fëmija këti kopësh si duhet, fëmija nipi mbeset, këti shkollë si duhet, këti një kënd lërash, këti kështu të një shumë. Pra gjitha këto duhet t'i shofim gjitha bashkë, nuk mundet do të bëjmë luftë civile mes fëmive edhe të moshuarve, se kush ja merë njëri tjetrit. Dhe për këta arsye, duhet gjejmë rrugët si të bëjmë më të mirën për moshën e tretë, nuk diskutohet, pa dëmtuar të nesërme, dhe kjo e mundësis për punë, edhe pas daljes në pension, është diçka që ne po e bëjmë, e kemi pjesë të këti plani. Pra, mundësia e plotësimit të viteve, sepse në qofë se zotnia do futet në punë, që nuk një gjona ja, vetëm fletë, po si arosha atë tjetër aty, po e di. Pra në qofë se do futet në punë, do ketë mundësi të kontribuoj, dhe kështu do të plotësoj vitet dhe për vete. Do t'i rriten vitet e kontributeve dhe kështu do pretendoj të marri pension më të mirë kur mos ketë më fuqi, po ati s'kam për t'i marru fuqi dhe ishin vjeç. Ja, s'marajnë ty. Ti do ndrosh tre bicikleta tjera dhe i sa të...
Po, po, kryeministrat do ndrosh më shumë, unë po them për bicikleta, se bicikletat rezistojnë më shumë se kryeministrat. Mirë, ju falenderoj shumë, edhe kam shumë besim që do t'ju gëzojmë në fund vitit. Një gëzim në fund vitit duhet pa tjetër. Pastaj, do të vazhdojmë punën për më shumë e më mirë në vitet që vinë.